Një fitore me shumë vlerë ajo ndaj Ignatjes. Po ishte një fitore shumë me vlerë. Ignatja ka një ekip mirë dhe ishim të vetëdijshëm që na pret një sfidë shumë e fortë. Por tregu me cilësinë e lojë dhe ishte një merit shumë e madhe për ne që fituam ndeshjen. 10 ndeshje radhë pa humbje, duke që skuadra ka fituar siguri dhe stabilitet në rezultate. Kena një skuadër shumë të fortë. Mendoj që ndeshjet i kena marrë një rallazi dhe kjo ka ndikuar që ne me bë performanca të mira në lojë. Ndërkohë, Vllaznia është ndër skuadrat që ka pësuar me pak gola. Një merit edhe juve, por besoj gjithë skuadrës. Po, merita është e gjithë skuadrës. Sikur sulmojmë, sikur mbrohna, kena tonë pjesë të veta në fushë, por që shpresojmë që të vazhdojmë kështu. Si ndihet Kristi Qarri në këtë sezon të parë si titullar të Vllaznia? Shumë i kënaqur, por kam përgjegjësi shumë të madhe, sepse mori ngjyrat një ngjyra shumë si më thon se kam edhe emocione kur flas, por që është privilegj po edhe përgjegjësi shumë e madhe. Nesër ndeshja e Kupës ndaj Erzenit është sfida e parë që do të luhet në rrugëzim. Vllaznia do të vazhdojë së rinë rezultate pozitive? Ndeshja ndaj Erzenit ka është një ndeshje shumë e fortë sepse në fushën e tyre tregojnë gjithmonë që kanë cilësi, por që ne duhet me përkushtu dhe me ndiqu urdhnat e trajnerit që t'i japin fushë dhe t'i zbatojmë ato. Do të ketë objektiv Vllaznia edhe në Kupë ashtu si në kampionat? Po, normal, Kupa është shumë e rëndësishme sepse ka pak ndeshje që mundet me të futë në Europë dhe shpresoj që të ecim në Kupë dhe do ta vlerësojmë ashtu siç vlerësojmë kampionatin. Faleminderit. Faleminderit.